Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqi ka qenë një nga artistët më aktive këtë sezon veror. Ditën e djeshme, ajo zbuloi një bashkëpunim bomb me një nga reperët më të dashur shqiptar. Në një postim në Insta Story, ajo tregoi se po bashkon forcat me Lumi Beat, teksa shkruan se diçka po zihet. Ky projekt do të jetë gjithashtu pjesë e albumit Dafine Moin, për të cilin këngëtarja po punon me aq përkushtim dhe dashuri. Ne jemi të bindur se edhe kjo këngë do të kthehet në hit, siç kthehet çdo projekt i Dafinës. Para pak ditësh, ajo zbuloi se ka përgatitur edhe një duet me reperin tjetër Buta. Këtë lajm e bëri të ditur gjithashtu nëpërmjet Insta Storyt. Nga burime të sigurta, bëhet me dije se pas bashkëpunimit me Lyrical Son, ajo do të sjellë një këngë me MC Creshën. E po, vera për Dafinën akoma s'pas ka nisur. Thank you.